Poetët shqiptarët e muzikës janë gjetur mbrëmjen e 3 shtatorit në skenën e vendosur plot madhështi në Bazilikën e Shëmpalit për të nderuar humanisten shqiptare Nën Tereza. Një himn hyjnor i kompozuar Enkas për Nën Terezën, disa vargje të përcjella ndër vite nga nëna shqiptare e njohur në të gjithë botën dhe pjesë orkestrale që përcojnë mesazhe shpirtërore janë interpretuar nga më të njohurit shqiptar në të gjithë botën. Vamula, Gëzi Mushketa, Shkëlzen Doli, Ram Lahaj, Elbenita Ketazi dhe Rita Ora janë gjetur në skenë për koncertin madhështor. Nuk kanë munguar dy fëmijët që kanë rolet kryesore në filmin Shok, që shkoi në Oscar, si dhe ish kapiteni i kombëtares shqiptare Lorik Cana, që kanë interpretuar disa vargje të humanistes shqiptare.